Jo, unë do me rezervo një drejtën ta përtyp një këtë që këtë estradë që ndodhi se me sa kuptova nuk jam gjykata më tha që nuk jam kriminal, nuk jam trafikant, nuk jam pjesë e një grupit strukturuar kriminal, po me gjithë sa kushurinë mi kam përdorur emrin tim, atëre unë kam shpërdorur detyrën. Do më lini ta përtyp, se më duket një, do më asë qesh dot, asë qaj dot, po nesër po juftoj që të ndajmë bashkë ca mendime, po ku di unë, më duk një gjë e tipit i pafajshëm, po s'kemi këllë që të ta themi. Kështu që ja prisni deri nesër, unë nesër do komunikoj me mediat, kështu që vjen keq që nuk ju përgjigjem dot më shumë se sa. Zotë Tahiri, ju dëgjoste dhe argumentimin e gjykatës, në lidhje me rikualifikimin e veprës dhe rrëzimin e tre veprave për të cilat gjatë tyre muajve ka pasur një betejë gjyqësore dhe nga njëra anë ju keni kërkuar lufort dhe keni rrëzuar pretendimet e prokurorisë. E si konsideroni arsyetimin e gjykatës, e cila në fakt rrëzoi provat e prokurorisë, por ju shpallu fajtor për shpërdorim detyre? Tani unë 2 vjet jam hetuar si trafikanti më i madh i Shqipërisë apo jo? Çat ju them. 2 vjet jam hetuar si pjesë e një grupi kriminal që kanë bërë trafik droge, sot gjykata thotë jo, nuk e ke bërë këtë. Nuk je as pjesë e grupit kriminal, nuk je as trafikant, nuk e bërë trafik droge, nuk e ndihmuar në trafik droge. Po, me aq sa dëgjova dhe arrita të kuptoj, me që kushërinë pas kanë përdorur emrin tim, unë kam shpërdoruar detyren. Qa t'ju them, Zoti ju ruaj dhe juve, inshallah nuk ju përdor njëri emrin se e ëngrët. Po, edhe njerë, unë s'konsideroj as gjë fitore, kjo është vetëm maja e betejës time. Ja ka bletur gjitha janë mbrojtur. Po ku je aty poshtë më shumë? Po. Prisni deri nesër, edhe mua më duhet kohë që ta kuptoj këtë që ndodhi se në një farë mënyre juve u akuzoi për mos veprën që ishte nisi brendshëm. Nuk e dëgjova kështu. Po mbetet ta dëgjoj gjithë se më la dhe mua pa fjalë se si gjykata më quaj dhe mua përgjegjës për shpërdorim detyre, pse sa kushërinë mi përdorën emrin tim. Do jam dhe unë kështu, duhet gjej edhe unë një shteg se si ta lexoj mendimin e gjykatës se kam pamundur sot. Por gjykata tha që nuk ka prova të cilat pretendojnë se ju keni marrë dhuratë nga dyshuari Kabilaj, po nga ana tjetër tha ndërkohë se ka të dhëna indicie se ju njihni me ta në kontakte. Edhe një herë, të presim. Edhe unë jam shumë kurioztar të arrit dëgjoj atë që të arrit lexoj atë që dëgjova. Mendoni që gjykata tha që nuk je trafikant, nuk je kriminal, nuk je pjesë e një grupi strukturuar kriminal. Nuk pas kam bërë trafik droge, po me që ca kushurinë kam përdorur emrin tënd dhe ti ishe ministër, ke shpërdoruar detyrën. Tani ku di unë, duhet ta gjej rrugën që të lexoj një vendim të tillë për mua qesharak. Do ishte shumë më fisnike të ta kishin bërë si burrat, më dënonin për trafik dhe i binin shkurt, e kupton? Është kështu është. Do keni më të lehtë apo? Kështu është edhe qesharake. A do e apeloni? Mos të vit të bëj vllaj. Sigurisht që do e apeloj. Kjo as do diskutim. Do të Tahiri, sa që ky është fillimi i betejës, si do të vijojë betejë juaj? Më lini, edhe ju jeni lodhur, edhe dhe unë kam gjithë ditën që rri këtu, pavarësisht se nuk jam lodhur. Po më lini ta përtypse
nuk di edhe t'ju them më shumë. Dhe unë jam... Për 5 vite zhjo të kreni për... Isha më... Isha më i qartë... Isha më i qartë kur hyra, se sa tani kur dola. Kështu që më duhet ta... Më duhet ta kuptoj gjithën, më duhet ta kuptoj, është si të shkosh në një provim. Mësuesja të thotë që ke mësuar, po ke mësuar shumë mirë, po ai po të bëj një 5. Ç'është si të them tani? Po i vini kësaj drejtësie. Si të them? A vazhdoni të keni besim të drejtësia duke qenë se keni mësuar pas këtij vendimi? Po e përsëris shumë shpesh edhe më vjen keq edhe për ju se duket sikur duket sikur s'duhet të përgjigjem, po e kam pak vështirë t'ju them një gjë kristal të qartë. Se më thanë si e trafikant, po me që i ke kushurin, ke shpërdoruar detyrën, çfarë të them unë tani? Si t'ja bëj domun? Për gjithë kushurin të idiot që kemi në farefis dhe duhet ndaj përgjigjësi, se unë nuk e di, domun duhet ta kuptoj. Ju falenderoj edhe juve pa masë se më keni ndënjur këtu pa pushim, keni ndjekur edhe procesin e shekullit për 2 vjetë, një shumë kej për ty që jetë të poshtë. Për 2 vjetë keni ndjekur procesin e shekullit edhe u ka të ndisë kokosh një thelë. Populli, po, ku di unë? Në kohën që gjykata po lexonte vendimin, ju paresh të mbani duart të shtrënguara me njëra tjetrën. Në fakt po luteshit apo ishte për shkaqe emocionale? Jo, unë Zotit i lutem vetëm për familjen time dhe për shëndetin tim, nuk i lutem për gjëra që i kam ndër vet. Kështu që po lutesha, se di pse i kam bërë këtë, nuk di se të them. Është mundi ju përpara se të fiqë gjykata vonë për shëndetin, okay. Ka gjykata se drejtësia në dorën tuaj. Tashmë në dorën e kujt është drejtësia do të dahiri? Që mos ta zgjasim se jam. Në pyetje drejta, po që un kam frikë do jap një përgjigje jo drejt. Kështu që më lini nesër, është një ditë tjetër për të komunikuar bashkë, nëse ju do ja keni Terezin të më dëgjoni mua, unë do e kem sigurisht Terezin t'ju flas juve edhe nëpërmjet juve qytetarëve, po nuk di ç'të them. Fitove apo nuk e sot? Më than që ke ca kushurinë që kanë përdorur emrin tënd, kështu që ke shpërdoruar detyrën, ç'të them? Vendimi u shqyrtua me dorën e tij. Ruani veten nga kushurinë. Faleminderit. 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 Faleminderit.